Sot jam para jush me një dhimbje që nuk di si ta përshkruaj. Në këtë skenë, pikërisht këtu, ku unë dhe Shpati kemi filluar për herë të parë së bashku. Sot jam këtu në këtë skenë që për ne të dy nuk ka qenë thjesht skenë. Ka qenë fillimi ynë, ka qenë vendi ku kemi marrë frymë për herë të parë si fëmijë, si artist, ku kemi ndarë ëndrra, frikë, gëzim. Këtu kemi rritur talentin, shpresat dhe miqësinë tonë. Sot jam këtu në këtë skenë që për ne të dy nuk ka qenë thjesht skenë, ka qenë fillimi ynë, ka qenë vendi ku kemi marrë frymë për herë të parë si fëmijë. Sot nuk kam fjalë të mjaftueshëm për ta përshkruar boshllëkun që ka lënë. Na ike shumë herët, shumë padrejtësisht. Por kujtimi i tij do të rrojë në zemrat tona, në çdo melodi që ai këndoi, në çdo buzëqeshje që na dhuroi dhe në çdo skenë ku emri i tij do të përmendet gjithmonë me nder. Shpat, miku im, kemi nisur bashkë prej këtu dhe sa prej këtu po të them lamtumirë. Do të na mungosh në çdo hap, në çdo moment, në çdo kujtim. Por ti s'ke vdekur, zëri yt, shpirti yt, e gjithë dashuria që ke lënë pas, do të jetojnë për gjithmonë. Dhe sot nga kjo skenë, ku nisëm si fëmijë, po të lëshoj me lot, por të mbaj me shpirt. Kjo nuk është lamtumirë, miku im. Kjo është shihemi prapë për gjithmonë.